Presidenti Bajram Begaj ju rikthye detyrës së vjetër të ushtarakut, tashmë në rolin që mban prithuese një viti në krye të shtetit, edhe komandanti përgjithshëm I Forcave të Armatosura. Teksa pritin në presidencë anëtarët e Kursit të Lartë të Sigurisë dhe Mbrojtjes, kreu I shtetit foli për një situatë gjeopolitike të ndjeshme sa I takon sigurisë. Situata gjeopolitike globale është komplekse, ambienti ndërkombëtar I sigurisë dominohet nga sfida strategjike. Natyrisht lufta ka pasojat e veta dhe këto pasoja kanë sjell zhvillime negative në problemet globale socio-ekonomike, të cilat vitet e fundit shtuar dhe nga pandemia. Presidenti Begaj u ndal edhe te siguria në rajon, veçanërisht ndikimi I dialogut Serbi-Kosovë, që për Begajn duhet të shëndërzohet në njohje reciproke. Ballkani Perëndimor përfaqëson në oborrin parësor të bashkimit Europian. Rajoni gjithi ka bërë progres në rrugtimin euroatlantik, por ka shumë hapësira dhe situata është ka potenciale pa qëndrueshmërie. Për ne, për Shqipërinë, është shumë e rëndësishme vendosja e një dialogu të përhershëm dhe normalizimi I marrëdhënieve midis Kosovës, Republikës Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Dialog I cili I ndërmjetësuar nga bashkimi Europian dhe I mbështetur fuqimisht nga shtetet bashkuara të Amerikës, duhet të qëndërzohet në atë që ne e quajmë njohjen formale, reciproke. Në takimin me anëtarët e kursit të lartë të sigurisë dhe mbrojtjes, Begaj u shpres se duhet të vijoj modernizimi I forcave të armatosura dhe personeli ushtarak duhet të vlerësohet.